Përfajsu lart për e lartë për politikë të jashtëme dhe siguri i bashkimit Europian, Josef Borel tha se një raund i ri dialogu për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbis nuk mund të organizohet para se Kosova të ndërmar hapa për të shtensionuar situatën. Josef Borel i është përgjigjur kështu letrës të Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili pak ditë më pari prezentoj planin e ti prej 5 pikësh që si pas kërëministrit do të ndimoj në ullin e tensioneve në veritë vëndit. Si që dini, unë jam i gashëm të thërasë një takim të nivellit të lartë me ju dhe presidentin e Serbis Aleksandr Aleksandr Vucic me parakushtin që ju të jeni gachëm të ndërmer një fidhimisht hapa për shtensionimin dhe të hapë një rrugë për zgjedhje të reja. Nuk mund të kemi përparim në normalizimin e raporteve për diri sa ne meremi me menajimin e krizave të njështë të shtetet e bashkimit e Europian, por dhe shtetet e bashkuara kanë investuar shumë në procesin e normalizimit dhe ne duham të shojmë që ky proces lëviz për para, pra ndaj shtensionimi situatës kërko të ndodh me njëherë. Nëse jeni gashëm të ndërmerë një hapat të nevojshëm, një takimi ri mund të organizohet shpejt të borel në letrën që i dërgoj Zotit Kurti. Zyrtari Europian ka kërkuar që kuretar të qeverin shqiptar në komunat në verit të mos punoj në zyrat në objekte komunale, të tërhiqet policia në afërsi të këtyre ndërtesave dhe të mbahen në të reja në katër komunat veriore. Paralelisht ne po i kërkojmë Serbis që të mbështes të rheqen elementve radikali nga këto zona shkroj Borel. Josef Borel është ndalur dhe në pikën 3 të planit të kurtit që policia e Kosovës, NATO dhe misioni sundimit të ligjit në bashkim në Europian EULEX, të kryen vlerësime të përbashta të sigurisë. Zyrtaj lartë Europian ta se kjo qështje mund të diskutohet pas shtensionimit të situatës në veritë Kosovës. Me gjitha të kjo në nënkupton që ju duhet të merni në konsiderat opcionet e uleksit dhe këforit dhe ti trajtoni ata si partner që nënkupton koordinim para prak me ta, ta Josef Borel. A i tha se kjo nuk ka ndodhur gjatë operacionit policor të 13 qërshorit në Mitrovic të veriut, ku arestua Milun Milenkovic që Kosova akuzon se është një prej organizatorve të njëjarjeve të dhunshme ndaj këforit në zveçan me 29 maj dhe për njëjarjet të tjera. Prandaj, ndaj gjithë roli artëshëm i masave të zbatimit të ligjit në verit Kosovës duhet të diskutohet dhe individualisht të vlerësohet së bashku me Uleksin dhe Këforin. Në gjarit në të kaluaren kanë të reguaren se jo gjithë do mase marrë nga Kosova në nëmbrellën e sundimit të ligjit mund të mbështetet nga partnerët të tuaj në në kontekstin e një disi. Shumë të ndjeshëm, shkruan Josef Borel.